Përshëndetje, sipas kërkesës po të informoj me një përmbledhje të tërheve më të rëndësishme deri tani. Në 24 orët e fundit ka rezultuar pozitiv me COVID-19 573 qytetar. Me gjithë përpjekjet e mjekëve, në 24 orët e fundit ka 5 humbje jete me SARS-CoV-2 pozitiv. 2 qytetar nga Tirana 58 dhe 73 vjeç, 2 qytetar nga Durrës 65 dhe 70 vjeç, 1 qytetar nga Berati 83 vjeç. Janë 8.323 pacient aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 165 pacient nga të cilët 26 janë në gjendje më të rënduar. Janë shëruar 458 qytetar gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar numrin të shëruarve 180.687 që nga fillimi i epidemisë. Lëkundit tërmeti janë ndier pak më parë në Shqipëri, nga të dhënat paraprake mësuese epiqendra ka qenë pranë Bulqizës, e cila gjatë këtyre ditëve ka patur aktivitet të shtuar sismik. Lëkundit janë ndier edhe në katet e sipërme të ndërtesave në Tiranë, duke shkaktuar shqetësim të qytetarët. Mësuesi tërmeti pati një magnitud prej 4.1 të shkallës Richter. Për momentin nuk raportohet për dëme materiale. Tërmeti u ndjej fort në sipërfaqe pasi thellësia ishte vetëm 4 kilometra. Gjykata e Durrësit ka vendosur për fatin e të arrestuarve nga operacioni për goditje në një skeme fiktive, mashtrimi me të vëshën që zbuloi një dëm financiar ndaj shtetit me vlerën e 6 milionë eurove. Në burg kanë mbetur vetëm Regan Merdani dhe Alia Golliu, të tjerët janë liruar me masa më të lehta, arrest shtëpie dhe detyrim paraqitje. Të martën në gjykatë ekzekutoi 7 masa sigurie, arrest në burg për veprën penale krijimi i skemave mashtruese lidhur me tatimin mbi vlerën e shtuar, e kryer në bashkëpunim dhe 3 personave të tjerë u dha masa detyrim paraqitje. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Tiranë ka shpallur në kërkim biznesmenin e njohur të hidrokarburëve Rezar Taçi. Dy bashkëpunëtorë të tij, Kunati Artur Balla dhe ishtruproja Bleda Lilo, janë arrestuar në orët e para të ditës së sotme, ndërsa biznesmeni ende nuk është gjetur nga policia. Së bashku me katër italian, biznesmeni shqiptar dhe dy bashkëpunëtorë të tij akuzohen për pastrim parash dhe grup të strukturuar kriminal. SPA ka bllokuar mbi 18 milionë euro. Kaq për momentin. Ne do të përditësojmë çdo të re dhe do të të komunikojmë sa herë që ti e kërkon. Faleminderit që ndiqni ABC. Për lajme më të hollësishme dhe detaje të reja, vazhdo lexo abcnews.com.